Ngritja e qmimeve sigurisht që është rënduar për konsumatorin, por mendojmë që është koha që të kalojmë në një etapë tjetër të daljes nga kriza ekonomike. Dhe për të arritur këtë, duhet të kalojmë në ekonominë e tregut të lirë, deklaroi kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore Mendi Qyra. Ai potencoi se Oda kërkon që qeveria të mos vazhdojë me centralizimin apo ngrirjen e qmimeve, të cilat kanë efekt negativ. Do të thotë ne jemi që gjithmonë të mbisundoj oferta dhe kërkesa dhe nuk jemi për atë për ngrirjen e çmimeve në mënyrë të centralizuar për arsye se shkakton dëm në tregun e lirë. Qyra theksoi se një ndër prioritete që mendojnë se është alarmant për momentin është fuqia punëtore. Ai theksoi se fuqia punëtore për çdo ditë në Republikën e Maqedonisë së Veriut po zbrazet nga të rinjtë dhe këtë e pëson biznesi. Eliminimi barierave të cilat pengojnë marrjen e fuqisë punëtore. Tu kemi të bëjmë me kuotat, të rritën kuotat për importimin e fuqisë punëtore. Kuotat duhet të jenë të përshtatshme për nevojat e tregut, sidomos të përshtatshme për turizmin dhe ndërtimtarin, dy veprimtari të cilat kanë më shumë nevoj për kuadro. Vendi jonë dita ditës po ngelet pa fuqi punëtore dhe edhe pse për gjatë 3 viteve të fundit kemi pasur rreth 15.000 student të diplomuar, për fat të keq ato migrojnë jashtë. Oda kërkon që përveç rritjes së pagës minimale, të zvoglohet pjesa e vlerës së bazës së kontributeve, në mënyrë që të rritet edhe paga mesatare e me këtë të parandalohet migrimi të rinjëve.